studio. Faleminderit për ftesë. Është kënaqësi e madhe për mua. Edhe për mua. Shiko, një lloj kokdërlëku interesant i këtij buri për të të dashur gjithmonë pavarësisht nga. Tani më, mund ta nxjerrësh këtë konkluzion final? Domethënë të ka dashur ashtu siç e ka shkruar në poezi? Mendoj që po. Me kalimin e kohës të voglat shtuken, koha i shtuk, të voglat e mbeten të mdhat. Dhe ti e kupton që të mdhat janë këto, që ai ka thënë në poezi. Të vërtetat. Ke patur ti në vetë vete, gjatë gjithë kësaj kohë që Dori nuk është, një lloj beteje të brëndshme për të gjetur tek ai më të veçantën, më të rëndësishmen, më të qëndrushmen, më të falshmen? Është e vërtetë. Më çudit që po e artikulon kështu se kaq qartë, sepse është e vërtetë. Është e vërtetë. Se gjatë jetës bashkëshortore sigurisht që ka dhe probleme, sigurisht që siç e kam thënë herë tjetër, Dorin duhet të ndaje. S'mund ta kisha vetëm për vete. Dhe dëshira ime ishte që ta kisha vetëm për vete. Po në një moment që realizon që kur martohesh me një burr si Dori, duhet. Ti vjen nga një familje e një babai intelektual, diplomat, një familje që nuk jetonte në Shqipëri për shkak të punës në për ambasadat e huaja dhe hyn në një familje shumë të veçantë me këta dy protagonistë. Të dy kishin studiuar në Moskë. Pashtu si babai. Libri i Gjanus e tregon qartë në mënyrë gjirokastrite të kursyer, të kujdesshme, por filmike, se si kishin evoluar ata të dy në marrëdhënien e tyre të dashurisë të rinj. Kur ti ke hyrë në atë familje, kishte dashuri ende te ky çift? Deri ditën e fundit që të gjendri është larguar nga kjo jetë. Kishte, ishte duke mbyllur sytë dhe shikonte vetëm te Xhanon. Ishte, nuk e di, ishte një dashuri shumë e veçantë, shumë e... Nuk di, atë, unë nuk, do me thonë, nuk i konceptoja dot pa njëri tjetrin. Dhe kur iku që gjendri, nuk e ti të të gjanë, gjithë më mduke si kur mungo, pa mërësisht ajo kishte djemë, të ishim ne, ishin një prit dhe mbesat, po, asaj mungon të një gjë shumë e madhe, dhe ajo nuk nguron të që ta shprehte atë. Pse i duati gjendri? Unë i them gjendri dhe të gjanë, sepse në kur filluam universitetin ishim në një klasë me Dorin dhe në vitin e parë ne nuk ishim të lidhur. Kështu që unë shkoja vazhdimisht në shtëpinë e tyre sepse bënim detyrat bashkë. Ishim një grup katër shok dhe shoqe që gjithmonë i punonim temat bashkë. Dhe i thoshte të gjendri dhe të Tajano sepse ai shuaj i quajt ai që në fillim dhe deri në fund të jetës i kam thirrur të gjendri dhe të Tajano. Për të Tajano do të flas vetëm një çast më vonë, por kam një përshtypje që ti ke patur një raport kanë nuset me vjehrit, një raport të veçantë, një lloj aleance të çuditshme, e cila nuk është e shpjegueshme. Hajde thuaj që nuk është për të balancuar fuqinë e madhe që ka vjerra në një shtëpi. Po ti, nëse sot do t'i bëj një përcaktim Endrit, si do ta kishe përcaktuar? Nuk është në këtë rast, nuk është fakti që kjo aleanca që kanë nuset me, sepse Teta Gjano në momentin që unë hyra në shtëpi ishte në kulmin e krimtarisës edhe nuk ishte prezente. Dhe kur ishte Teta Gjano nuk ishte prezente se nuk e kishte mendjen. Ishte gjithkohës duke përgatitur për si dhe në foton. Ishte gjithkohës duke menduar për filmin, duke u përgatitur pafund fëmijët me të cilët ajo luante, drejtonte filmin, fëmijët i merrte në shtëpi, ata flinin, hanin bashkë me ne në mënyrë që të lidhej sa më shumë me ta. Po me Gjendrin ishte se ishte një person i veçantë. Nuk e di, unë është një nga njerëzit më të mirë që kam njohur në jetë dhe për posë kësaj mungesa prindërve për mua, më thënë, ishte, e unë e kisha shumë të vështirë pa prindrit dhe Gjendri, sinqerisht më bësi një, nuk është klishe, sinqerisht ishte një prindi dytë, humbja e ti për mua ka qënë një nga momentet më të vështira në jetë. Shiko, Gjano ka qenë një personazh jashtëzakonisht interesant. Unë do doja që Iliri të vinte një ditë dhe do të vazhdoj përpjekjet e mia me shumë vendosmëri ta sjell Ilir Kekon një herë në studio pa frikë, pa shqetësim për prishje balancash dhe pozicionesh. Në televizion njerëzit vinë tek unë në programe. Jam e sigurt që Iliri do vi. Po plakem tani jam. Jam e sigurt që do. Institucion. Po Gjano duhet lexuar me shumë kujdes.
ishte Xhano e rënd për shkak të asaj që ajo përfaqësonte, ishte gruaja vetëm regjizore, që kishte mbijetuar në një situatë machoiste në kinostudion Shqipëria e Re, e vetëm regjizore, e cila ka patur gjithmonë një vlerësim si të pabërtitshëm. Njerëzit e pëlqenin Xhanon, njerëzit e vlerësonin Xhanon, dhe ajo ishte shumë e veçantë. Po ta lexosh një çik nga këndi i shtëpisë? Jo, ishte e pabërtitshme ishte edhe në shtëpi. Është njësoj si. Ajo gëzohej kur e ndalonin njerëzit rrugë, kur njerëzit e njihnin, kur shkonte në qoftë edhe për të mbaruar një punë, për të paguar atë faturën e elektricitetit dhe ato zonjat që punonin aty. Ishte e pabërtitshme. Ishte kështu. Nuk e di atë pjesën, unë nuk kam që pjesë e familjes në kohën që derisa Teta Xhano erdhi aty ku ishte, unë e kam arritur në momentin, siç thash më parë, në momentin më në kulmin e krimtarisë së saj. Ishte edhe në shtëpi, ishte nganjëherë duke flu, siç disi ta them. Në momentin që ajo që më qajo krijonte. Pastaj kthehej në një grua të zakonshme, si gjitha ne gratë me të cilën merresh shumë mirë me Shikor, nuk më takon të ta bëj unë ty këtë pyetje, ti ndoshta mund mos i përgjigjesh, po ka patur Xhano shikoj çfarë pamje interesante është, kështu çfarë buzëqeshje ose qeshje të thellë kanë fëmijët dhe gjithë përfshirëse e ka si çdo nën, për ishte të vërtetës po. Mendon që ka patur një lloj raporti pak më ndryshe, pak më të veçantë, pak më të interesant me Dorin? Nuk ti ta them, po Dori ishte më i vogli, më i vogli shpis, kështu që sigurisht që më i vogli është edhe më i përgdheluri. Do një herë vjarë edhe që bisedonin, se përse Teta Xhano dëshironte shumë të bënte një film me Dorin, dhe shpesh i kapja në këtë bised, po i ke gjagjendrit. I ndryshoj dinamikat e shpis. I ndryshoj të gjitha dinamikat, dhe Teta Xhano nuk bëri më filmën pasi gjagjendri iku. Kurse me Ilirin kishte të tjera biseda, Ilir ishte djalë i madh. Ilir kishte edhe ka një prirje drejt dokumentalizmit siç e gjendri dhe, domethënë, tjetër biseda ishin me Ilirin tjetër, se dhe Dorë me Ilirin janë shumë vëllezër, po janë zhvilluar në drejtime të ndryshme, pavarësisht se gjithmonë në art, kështu që. Shiko, kur e shehti këtë fotografi me Dorin e vogël, fotografia është, nëse do dua të bësh një fotografi sot, ku të jetë aty brenda edhe dashuria prindërore, një lloj fizionomie interesante, një fëmije ndryshe, po dhe një kotele e vogël, po dhe ca doçka që të vjen t'i apudhësh, si më thon, sa e mori Dori këtë fëmijë me vete gjatë jetës? Kam për të penderin fund jetës, e kishte këtë fëmirë me vetë. Asnjëherë nuk u shkëput nga. Që është një fitore madhe? Absolutisht. Është fatë. Është një fatë. Nuk e ka qdo njëri. Do të kaloj në një fotografi tjetër, Gjuli, sepse në radhë parë dua të më tregosh, si është, dhe këtu që ndrojmë regjia, vetëm një qast, po për para se të flasim për këtë moment, dua të di, unaza që ti ke në dorë, është unaza e Dorit? Po. A mund të tregosh dinamikën e 10 vjetëve të fundit? Dhe më dhe në kush e ka pas, kush e ka mbajtë, si të është këthyër? Në Dori iku në gusht, në Korik kishim përfitorën e martesës dhe i bënd të dy njëri tjetit nga një dhurat. Unë nuk i kisha bërë asë një, nuk ishë shkëmbyrë unaza martese. Nuk e tipëse, nuk u bëmë barë për martuam dhe unë kisha një dëshirë të vazhdueshme për t'i bërë dhurat dhe për të më bërë dhurat. Sigurisht, brënda me je ishte dhe lufta që gjërat nuk po shkonin mirë. A unë e dija drejt që po shkonin të drejtikjes. E dija, sepse dija më shumë se sa Dori dinte. Dori kuptonte, kurse unë i dija nga mjekët. Edhe shkëmbyem nga një unazë. Në momentin që Dori iku, djali vogël tha, ma ka mundësi të mbajon këtë unazën, dhe e mbajti Elio për shumë vite. Në 2015, kur Elio më martua, do të vinte edhe një tjetër, se kjo. Edhe unë i thashtë, të lutë, mund me jepësh, mund me kthesh prapë babin. Edhe ma dhame shumë dëshirë. Edhe jam falenderuse. Shiko, ju këtu keni qenë student, ma do më ndja. Vitë të gjithë. Dhe ishte një, në ratë të parë, ti për shumë, ti në një gjë për historit dashurore të këti njeriu për para?
Do të thënë, ishte i lidhur Dori? Ç'a natyre ishte? Si u lidhët ju? U lidhët kollaj, u lidhët me lloj vështirësie, ti bërën çik si vlonjate rezistence, rezistente nga ftera apo ishte që në momentin e parë gati? Së në si ishte si histori? Jo, ne në vitin e parë ishim shok. Dhe kjo shkaku që unë tishtë shumë nga historitë e Dorit. Ah. Para, lidhjes me mua dhe akoma jam gjelose, që të ashtë shumë. Po duke të pare e natyrshme. Dhe erdi shumë logike lidhja. Ne në vitin e parë ishim vetëm shok. Në vitin, në pushimet e vitit, midis vitit parë dhe vitit dytë, unë shkova 2 muaj të prindrit në Algjeri, dhe aty janë djeva mungesën. Dhe kur u ktheva erdha, nuk e di, është shumë e çuditshme, erdha me tjetër qasje. Dhe u desh 18 vjetori që ne ishim çdo ditë bashkë, shkonim në shkollë bashkë, ktheheshim. Si ishte, jam kurioz, si ishte artikulimi? Si të tha, Xholi, unë të dua ty, jo, apo... Jo, e kam treguar dhe njërë tjetër dhe nuk do të përsërisë vetëm, po është e bukur. Ishim darë në dreg, se cilin në shpinë e ti, dhe më bje telefoni dhe ishte Dori dhe thot, do dalim mas dite bashkë. Po, ishte një gjyshe dhe unë e prisja që do ndodhëta. Dhe shkuam në një lulishte, ta një shrog njëri aty, dhe pa egzagerim jemi puthur një, tre qërë korë. Dersa nga më prima. Ti e ke konceptuar në atë ko këtë personaj, një djalosh simpatik, hynte në këtë kategorizim për ty? Aja, ka qënë simpatik. Po, kur erdhim vit parë, unë erdhi, nuk e di pse erdhi diçka ca ditë në pasin e kishim filluar. Dhe kur e pash, prisja djalin e Gjavis e Kekos dhe Ndri Kekos, kur erdhi Dori shumë simple, shumë modest, si që ishte, me një parpama kadife, me një laps, me një plok, ne ishim, unë kësha arë nga Petronini, kësha arë me një qantë, për të se kësha menduar shumë gjatë, kësha për të kibrat, dhe se si për duke, kur nuk mund të amendoja... Të prishi kuadrin e paparashi kushmëris. Nuk e mendoja kur që, nuk e mendova në atë moment që do ishte njeri u me cilin, do ndaja dhe vazhdoj të ndaj jetën. Mendoj që... Vazhdojnë të ndashin. Vazhdojnë të ndaj jetën. Të me thënë, ty nuk të ka shkuar asë një qast tani më kaqë vonë, ndërko që je e re, të kesh mundësit të kryosht një miqësi të re, ndoshta një martes të re? Shiko, e para, duat të them të gjëra, e para, kur vdes njeri, kur vdi gjithori, ajo dhimbja, ke përshore në fillim e ke kështusin lëkur, pasaj të hymë brënda, pasaj të hymë brënda në trupë, dhe ka një dhoma të brënda trupit tëndë, ku ajo është aty gjithmonë. Edhe unë mendoj që vdekja nuk i ndanë njërësit, vdekja i bashkonë, jeta i ndanë njërësit. Kalëm një foto tjetër, regjia. Shiko, pa dyshim që ka qënë Dori interesant, ka qënë i lirë në mendim, ka qënë i lirë në sjellje, ka qënë natyrë pa bariera. Ka qënë kështu? Absolutisht që po. Deri ditë në fundit. Edhe kur e dinte që do humte, le të themi një pozicion ose materialisht, ose e thoshte deri në fundit atë që mendonte. Edhe mirë bënd. Deri ditë në fundë. Shko një poet, një shkrimtar, përgjësisht, Dritura Golli, shumë të tjerë, disa kanë në një element karakteristik të jetës tyre, një pjesë duan të bëjmë vrapë, një pjesë kanë qevë raporte interesante të nëndeshme, De Beauvoir, ose nuk di kush, dhe si Dori përqente në një gotë. Si e ke kaluar ti, jam kurios, si me thënë, si e ke kaluar ti në atë kohë, dhe për para se të qkojmë këtu. Sot, do dojet i qaseshe ndryshe për faktin që jo do mësë dëshmërisht mund të kishte ti bashortin vetën për vete, pra ishte i miqve, ishte i tavolinave, ishte i diskutimeve të gjata me nga një gotë, qarë pinte, qarë përqente? Po, whisky, prak i bira. Unë prapë të Dorin do zgjidhja, dhe këta e kam sinqerisht. Pa mështërisht se jeta me Dorin, si që nuk ka qënë një e një trajqme. Kishtë edhe shërë, kishtë edhe zëmërim nga nga ime. Për shumë, ti ke bërtitur, ke përplasur Dorën në bitavolin, ke bërë një gjest karakterit spektakolar që unë tani më kaqë dhe unë do iki? Kam bërtitur. E më kujtojt njerë që i mora të gjanë në telefon, isha shumë më bërtitur, kishtë arë një natë në shpiste, kishtë e pritur agimin me të shokë të sbarte.
Edhe mora Tarxhanun dhe i tha, isha shumë mërzitur. Edhe i thash Tarxhanun, "Tu ka në shtëpi, tu ta ndaj po." Ai momenti. Edhe te Tarxhanun që më tha që nuk mendoj se është arsyeshme kjo që po thua, po sidoqoftë me ty. Edhe gjesti i madh. Gjesti. Ma këta janë kekot. Dhe me që jemi këtu, kthehemi tek atmosfera, duhet këtë qenë interesante në Tiranën e atyre kohëve, në Tiranën e një bllokimi të madh, të një ideologjizimi të tepërt, të një diktature politike dhe jo vetëm, këta ishin njerëz simpatik. Shiko çfarë dhe janë dhe korçar një pjesë prej këtyre të zonave të qefit, të tavolinave. Shiko çfarë më duket të një lumturie fare të veçantë. Kanë qenë këto atmosfera ndryshe, të paktën për ty që vije nga një zonë pak më... Absolutisht që kanë qenë ndryshe, sepse babai im, pavarësisht se kishte studiuar dhe ai në Rusi, babi ishte inxhinier nafte, ne nuk në shtëpi nuk ishim mësuar kështu. Dhe unë u mësova të kekot me këtë mënyrë jetese. Po, dritroj sa dia ishin... Shumë, unë kam jetuar një vit në shpinë e Dorit, basi u martova. Ishim, po thua e se të thonat. Kjo gjëja që shikon ju ndodhë shumë shpesh dhe... Dhe ishte vetëm humor, këngë dhe knajsi, apo dhe në një e infiltruar në një batut, gjusë me hidhur, jo, në raport me atë që ndodhë, ose pak kritike, e nën kuptuar, me pak humor. Sigurisht, po flite shumë për letërsi. Për letërsi. Se unë ma më ngojnë në të qastë. Unë isha nusë e re dhe sigurisht lindin dhe ndërkohë dhe Martini, po përfitoja nga rasti kur Martini flinte, që të ulesha dhe të zëgjoja bisedat. Jo, sigurisht që kishte kriticizëm, pa fund. Po, nuk e di, janë darka që i kujtoj me shumë. Më ngojnë, me shumë. Mendon që ti sot, nga pikpamja sociale, je Gjuli, Keko, ashtu si je pak e ndikuar nga kjo që ka ndodhur, se ti kam përshtypje ti ke ndonjur më shumë me këta, sesa me prindrit e tu. Shumë e ndikuar. Prindrit e mi erdhen, bashkë edhe unë erdhen nga Kina në 72-shin dhe në 76-të një në Algjeri, dhe kur erdhi babë e mamin, kur u këthyen, unë u martova. Dhe baj mund që e kishim njën që të bënim ceremonit dhe asmës në djetor. Dhe babi, mamin, babi, veçanërisht, erdi dhe nuk ishte mësuar me faktin që unë të dilja në orën nëndë, këthe isha vonë. Edhe që ku një të gjendri dhe i them, unë duat të më martoni që unë kori këse unë nuk... Këto në rëndë të rejderi në djetor. E kam shumë të vështirë. Sigurisht atë kur i ka pasaj u mërzita, qava, i ka nga familja e prindrëve, po e kam bërë këtë. E kam bërë këtë gabim. E pranoj. Shumë interesante. Kalojmë tek tjetra, regje. Është kjo makina e shkrimit të Dorit? Është makina e shkrimit të Dorit dhe është në anën e krevatit ku flinte Dori në komodë te komodina. Aty ka pasion gjithmonë apo tani është aty për një motiv tjetër? Tani është aty se i takon tjetër. Është sipas mendimit tënd, është Dori për ty jo si bashorte, po si lexuese dhe si një njeri që ka dëshmuar atë qastin e Big Bang-ut, të krijimit, të momentit, është për ty një shkrimtar, një poet i vërtet, i thellë, i plot? Unë mendoj që është. Me gjitha të, asë njerës kam preferuar të flasë. Kam preferuar të flasë për Dorin nga njerë, duke të gjithje si kur jam këshu si Desperate Housewives, si gruaj dëshmëruar, po është kjo që kam zgjedhur të poj dhe nuk kam zgjedhur... Krimtarja flet vetë. Fakti që unë i kam votuar dhe ribotuar librat e Dorit dhe ato vazhdojnë të kërkohen. Shko, këtu qëndrojmë pak se ka rëndësi. Do më dhe në ti ke zgjedhur, jo të flasësh për të mbajtur gjallë fizionomin në kujtimin dhe në analizën populore në radio e për televizione, por ke zgjedhur që të ri publikosh gradualisht veprën e ti. Dhe folje fakt për pritjen. Do më dhe në... receptiviteti, pra pranushmëria në publik sot vazhdon dhjetë e lartë për veprat e Dorit? Absolutisht. Unë kam botuar librin Dorit Amanetit, cilin Dori kështë shkruar kërë ishte i shtruar në spital, e shkruan të, se ishim bashkë të shtruar, e shkruan të gjithkohës, dhe pasaj kam rebotuar, përse ke bërë disa përmledhje, e kam botuar në holandisht, e kam botuar në anglisht, dhe jam proud. Po, mendoj që unë flasë për letërsin e Dorit duke bërë këtë pjesë. Nuk më takon mua të flasë. Kjartë. Ditë të flasë, kam barë gjullë letërsin dhe ditë të flasë.
Për shembull ti i thoje, Dorit për pasazhe që të dukeshin, për shembull do të duhet të shkurtohesh kemi pamje editoriale ose ndonjë trajtim mund të ishte i tepruar ose jo i tepruar, pak i zbet. Bënit ju biseda të kësaj natyre? Bënim biseda të kësaj natyre, po të tregoj me sinqert, unë i para shumë vërejtje dhe arriti një moment që Dorit nuk më tregonte fare trigimet, vetëm poezitë më tregonte. Se më thoshte gjithmonë e kuptoj ato që ti thua, po ti po më shan fëmijën tim, po më shan my baby, po më kritikon ma, jo më shan se unë. Dhe edhe që ta gjanë në i bënd të vrejtje dhe vjera, si do mos për gjunë e për dorë, po a i më pas aty e kështë lesetin. Se ishte herat në, flasim për 91-shin. Naturisht, naturisht. Se pas taj ishte më normale. Flasim pak për njerëzit që e kanë rrethuar Dorin dhe që në fotografi do të duhet shumë pak gjuri shkurt në një përcaktimin të ndë interesant për tipologjin e marrëdhënies. Fjera vjen me Preçi? Drejtësore që në fillim të rënë fundi ishte një mik shumë e mirë i Dorit. Kur kujtoj Preçi, kujtoj Besnikun, kujtoj Ramzion, ishin këta miq me cilët ne... Të cilët nuk e braktisën kur? Asnjëherë. Erdhën deri në fund? Asnjëherë dhe Dori i donte shumë. Vin tani? Kënaqem, kur takohemi, gëzohemi të dy palët. Okej. Tani sa takova Andin, u gëzuam, u përqafuam, po më pret për një kafe, flasë për Bejten. Bejtja është djalë Flori. Bejtja dhe këta, të gjithë. Boll që janë të letërsisë nivelit lartë, boll që janë djemë të ndjeshëm, edhe që kanë, si me thënë, një lloj fisnikërie të brëndshme të botës njerëzore. Nuk është pak ajo. Të janë betejat të forta. Kalojmë tek foto tjetër, regjia, me një lloj ritmi, ju lutem. Si vinte Nano në këtë, sa interesant është Nano, sa pro dhe kundër, sa leximi interesante, pozitive, negative që i janë bërë. Sot ka kaluar, sot ka ikur nga jeta publike fatos Nano. Po çfarë raporti kanë bartur të dy? Dori e kishte e vlerësonte. E vlerësonte. Dhe ka punuar Dori për të? Për Nanon ka punuar në fund të jetës, kur ishte këshiltar, se në fillim ishte këshiltar i Metës, i Nanos, i Majkos. Nuk e liste puna. Kam përshtypjen që Dori e vlerësonte për kapacitetin. Për ato që e dim të gjithë për Nanon, për kapacitetin, ishte liberal, ishte kishin gjithë përbashkët. Shiko, fakti që Nanos i diskutohet të qenit liberal, mendoj është një nga sukseset e mëdha të tij në jetë, se jo domosdoshmërisht atë që do ti të jesh, të thonë njerëzit ty që je. Në fakti që Nanos i vjen, foto tjetër të lutem, dhe më bën përshtypje dhe fizionomia e Dorit. Për shembull, këtu ngjan si pak si aktori që ka luajtur e shkonte shumë, mjekra. Në filmin e famshëm të Pasternakut, shumë interesant është aty. I shkonte mjekra, këtë drejtë. I shkonte shumë mjekra. Duke pasur parasysh që Pashko ka qenë flamboyant, zhurmë dhe shamata, si shkonte një njeri i sipërfaqes, pavarësisht nga dijet, me një njeri të super thelbit, të brëndshëm edhe të... Mendoj që Dori dhe moj plotësoni njëri tjetër. Plotësoni njëri tjetër. Dhe ishin mi shumë të mirë. Dhe një fakt që se kam thonë nas njëherë në publikisht, kur vdiq Dori, erdhi moj me në bajtë të afrë Martinin dhe i tha, edhe i rëmë unë isha shumë e mërzitur. Më tha, mua mos u mërzit. Unë do i kje shumë shpejtha dhe Dorin do të kemë në kujdes. Dhe unë nuk më del, kur vdiq, nuk më dilte nga mundja ajo që më tha. I ko shumë shpejt në bas Dorit. Më thu edhe një të lutëm qërë tha, eksaktësisht? Po, për sinqerisht, se unë isha shumë e mërzitur, ishim fëmit, edhe po përqafoheshim, po shtrëngoheshim, ishte e momenti që Dori po vinte nga Greqia, trupi. Edhe më thamë, mos u mërzit, unë do ikje shumë shpejt, dhe do ta kemë unë kujtës Dorin. Sinqerisht, është, nuk e ti, është si puna asaj që Dori e kishte në një letër amanet që i kalën e Ilios, për të cilën, base flasim më vonë, kishte shkruar që duat jemë në një varë me babajnë, dhe ne nuk e dinim, dhe ne e barosëm së bashku me Gjergj Endrin, se ashtu e mënduam, dhe e kishte qënë kërkesa e Dorit, dhe ne nuk e dinim që kishte pas të kërkes, janë ca gjyra që... Shkojmë në një foto tjetër, po? Pjetër Arnori, Dori këtu është në vitin 95, në botoj librin, romanin Shënimet e një gruaj, i cili u shtypë në Holland, dhe kjo është festa
e cila festa e celebrimit librit, e cila ishte një nga... Besoj që do mbahet më gjatë në Rogner, do mbahet më gjatë. Erdhën nga të gjitha... Anët e politikës. Aspektet, gjitha, nga gjithë spektri. Dhe nuk e di, mbaj mund që... E, dori e shioj shumë dhe mbaj mund që u fol gjatë. Për, po Pjetër, veçanisht Pjetër Arbërën, dori kështë një respekt tjerë sakonsh. Masë nuk ishtë në shok. Për pararësujet moshës, po... Nuk është se din linë dhe anin dreka darë ka bashkë, po... Nuk e di, dori e... Dhe u shumë u gëzua kur erdi Pjetëri. Se, ato ditë kështë një mbledhje në parlament. Edhe menduam që nuk do vinte, po ai më njëherë sa mbar. Po ashtu si edhe Godo. Zoti Godo. E ka pranuar Godo Dorin si një njeri të botës së letrave se shkrimtarët mund të bëhen cinik, mund të bëhen të vështirë, mund të bëhen problematik, kanë nevojë për hierarkinë e tyre, edhe prezantatorët. Është vërtet, është vërtet. Si ka qenë raporti midis tyre? Kam përshtypjen që kanë nuk ka kam përshtypjen që ka pranuar. Unë nuk e di, Zotin Godo kam të kuar disa herë me Dorin dhe nuk e di, po di që ishin miq shumë të mirë dhe nuk e di. Pasi bënin letërsi të ndryshme, po. Natyrisht. Po prap bënin letërsi. Letërsi. Anagnosti në moment duhet të ketë qenë këtu në momentin që ka qenë ministër ose jo? Jo, nuk e mbajmë. Okej, po Anagnosti, lidhjet me Anagnostin kanë qenë gjithsesi më të ndërlikuara në sensin që ka patur aty marrëdhënie që Anagnosti ka patur me Endrin dhe me absolut, dhe me Gjanon dhe pastaj vjen brezi i dytë dhe krijohet një këtu është merita. Këtu është merita që ka avancuar miqësia, nuk ka mbetur thjesht ajo. Edhe për zotin Anagnosti Dori ka pas shumë respekt, po ishte edhe miku i Endrit dhe i Gjanos. Po nuk e di pse Tham diçka më përpara që Dori mbarti një fëmijë me vete deri në fund jetës, po ndërkohë që ndonjëherë unë i thoshja që jes kështu, si ta them gjumë, si plak i vogël, i mençuri. Dori ka qenë gjithmonë, ndofta nga që është rritur me në ato ambiente dhe ishte miq, kishte miq edhe njerëz shumë të moshuar se vetja, thjesht i pëlqenin për njerëz ose për një tjetër. Për shembull, po ta shohësh me vëmendje Dori, një njerëz i jetës së bukur, së lirë, një njeri i jetës interesante me shoqëri, jo të gjithë njerëzit din ta bëjnë. Në rrethet shoqërore edhe njerëz, si më thon, relativisht më të tërhequr, si për shembull doktor Shahin Kadare, un kam pasur shumë simpati për të dhe shumë respekt. Natyrisht, pastaj Zoti Cekën. Cekën e njohin praktikisht të tërë, po duhet të ketë qenë interesante në këto rrethe kjo lloj miqësie intelektuale me ato sofistikimet e mendimit, gjërat që qëndrojnë shpeshherë të pashprehura plotësisht, por që të gjithë i kuptojnë ato rrethet, ka qenë Dori i këtij mekanizmi, domethënë. Edhe bisedat ishin shumë bukura. Bisedat, mua më mungojnë ato bisedat që ponin. Me doktorin, me ato qetësinë e tij. Dhe në Ritani kishte një lloj qetësie. E donin Dorin, e donin shumë. E donin ta kishin pranë. Shikoj, Gjuli, e donin ta kishin pranë. Të ka rezultuar të ketë patur Dori armiq të fokusuar ndaj ti, nuk më duket, nuk më rezulton. Kam përshtypjen që Dori falte. Ka pas momente të caktuara, nuk mund të them armiq, po ka pasur njerëz që kanë bërë gabime ofaje. Ka pas. Po Dori nuk bante i natë, nuk. Mund t'i kesh bërë në atë kohë një lloj presioni që të mos falte kaq kollaj? Po. Okej. Okay. Baxhakun e kemi dashur dhe e kemi respektuar shumë të gjithë. Ky është një moment shumë interesant. Dashuri, Baxhaku është dashuri. Pse? Ndër të tjera, çfarë mund të ndodhte aty një gjë interesante? Edhe personalitet është njerëzore shumë të veçanta. Kam përshtypje edhe të dy kishin qejf të pinin ndonjë gotë. Ishte edhe një lloj miqësie tjetër. Kanë shumë gjëra të përbashkëta, kanë zhvilluar projekte të përbashkëta. Pavarësisht se Tosi ishte më i qetë, ishte Dori ishte më përfshirë në jetën e. Tosi ishte një çik më në prapa vi, po nuk e di, ishte fest kur takoheshin. Ose kur vinte Tosi në shtëpinë tonë. Ishte gjithmonë fest. Pse? Po se bëheshin biseda të bukura, se nuk merreshin, nuk shanin njerëz, flisnin për letërsinë, flisnin për filma, për goca të bukura, për qëndrojmë pak këtu sepse
ka rëndësi t'ja themi publikut këtë, që ka shumë rëndësi kjo. Disa familje janë të bekuara, disa njerëz, disa grupime miq janë të bekuara sepse ato secili prej tyre, prej personazheve, di të bëj biseda interesante, pra ka një impenjim për të mos shkuar tek razoterra, ke niveli ulët, ke e folura banale ose ke nxjerrja e bardhakut të shumtuar. Duhet jetë me fat për fëmijët ose për njerëz të tjerë të jenë rritur në këto rrethana dhe atmosfera, po? Absolutisht. Dhe dalim tek ajo pyetja që më bëre në fillim që pse nuk e lidh me njëri tjetër, se modeli parë i mashkullit është babai dhe pastaj i dyti për mua ishte Dori, Gjendri, familja Keko dhe Theka ishte shumë lart. Kalojmë një foto tjetër. Dhe boll me këtë që the Theka ishte shumë lart. Shiko, ta kam ndërtuar këto foto që do shohësh tani, ti kam ndërtuar sipas një dinamike caktuar, sepse unë mendoj që dalim tek ai momenti i shkëputjes madhe të një njeriu të rëndësishëm ose të dashurisë së tij. Këtu Dori nuk është më, apo jo? Ja, ja. Dhe po ta shohësh me vëmendje këta dy djem të bukur të pashëm, jo të kanë hedhur ty duart, po të kanë përfshirë në gjithë fuqinë e tyre për të dashur. Është kështu apo ti je mamadhia që ti do për te dashurisë të tyre? Do njerë më duket të gjitha këto vite kanë qenë vite lufte në kuptim për të përballuar jetën të tre bashkë. Edhe kjo na ka lidhur jashtëzakonisht shumë. Dhe sinqerisht ka pas në pjesën më të madhe jam unë mamadhia në pjesën më të madhe të viteve të këtyre viteve. Po ka pas momente që edhe unë kam pas shumë nevojë për dashurinë e atyre, për ndonjëherë edhe për opinionin e tyre, për një këshill që kam marr. Jo gjithmonë se. Shiko, pati një lloj zhvillimi të tillë në atë kohë, Dori nuk ishte më, djemt shkuan në Holland ku aty u studiuan dhe filluan të jetonin, ti shkove atje për të punuar për shtetin shqiptar, një periudhë shumë e rëndësishme për ju për të mos u disintegruar si familje. Ajo ka, siç e the, ka qenë një betejë për të qëndruar së bashku dhe për t'ia dalë në këtë jetë. Mos ndoshta do të duhej, mos kishte nevojë për të ndonjur më gjatë, pra mos ndoshta një lloj tani ti ndjen që ka qenë një ndërprerje abrapte dhe e vështirë, e ke ndjerë kështu? E kam ndjerë shumë vështirë, po një ditë do vinte, nëse s'do vinte në 2019, do vinte në 2022-shin. Ne në Holland shkuam bashkë me Dorin dhe kjo ishte ajo që Dori donte, na bashkonte, sepse Martini kishte 4 vjet që studionte në Holland. Dhe dëshira e Dorë, edhe mbasi e realizoi këtë iku. Ne u transferuam në Hollandë në 8 gusht, unë fillova punë në ambasadë dhe Dorë iku në datë 20 gusht. I qetë që ne u ishim bashkë. I qetë? I qetë që ishim bashkë, se e thoshtë, e shprehur. Kjo është një nga fotot shumë të veçanta, ta kam vënë këtu, jo për natyrisht, këtu shumë babalar shoh aty, shumë djem shoh aty. Ne kush nga ne nuk ka mbajtur djalin kalaqaf, jo aq për të dalë në fotografi dhe aq për të mbajt kalaqaf, sa për t'i treguar atij fizionominë e rëndësishme të babait. Dhe natyrisht, kjo ka qenë një goditje shumë e fortë për këta dy djem të rinj, të cilëve babai ju iku shumë i ri. Për para se të ma analizosh atmosferën e brëndshme në këtë foto, duhet të shkoj tek letra regjia, në qëfë se është e mundur. Ja, kjo është. Unë kam, ti matë ka qenë gjithë vitet e fundit, gjithë vitet e rëndësishme tjetës vetë ka qenë me kancer, ka qenë me papiloma fshirësin e urinës, ka hequr të dy veshkat, dhe ka qenë një betejë shumë e madhe për të më treguar mua, motrës, mamës pa dyshim, se si do ishte gjithë trajektoria e tij, dhe ne u përgatitëm për, dhe bëm në fakt si krasta betejë shumë të forta. Këtu është një letër dhe kjo është për mua letërsia më e bukur dhe më e mirë dhe më ultimative që njoh për te librave të shkëlqyer që ka bërë Dori, ku Dori i shkruan letër Elios, djalit të vogël, dhe thot: "Un po nisa për një operacion të rënd, përfundimi i cilit nuk dihet, është shkrimi i ti?" Po. Megjithatë, un jam i qetë për ty sepse tashmë je rritur, i mençur, i edukuar dhe se miqtë e mi do të mbeten për një kohë të gjatë miqtë tu, të Martinit dhe të mamit. Nëse nuk kthehem më, ti do të kesh parasysh se ka ndodhur një fatkeqësi, por jo një hata. Tamam, Dori. Kujtohu
se ka shumë më keq se sa ty dhe se ti nuk je as jetimi i parë dhe as i fundit i kësaj bote. Ti duhet të bësh këtë dhe për t'i dhënë zemrën e zemrën mamit padyshim, ndryshe ajo do të çmende dhe kjo do të jetë një katastrofë e vërtet. Këtë nuk e parashikoj dorë. Që unë do isha e fortë që ta përballoja. Se gjatë gjithë jetës ishim Dori ishe ministri jashëm, dhe unë ishe ministri brëndshme në familje. Dhe, po, ndodhi. Dhe unë u bëra e fort dhe përballova. Po shumë guxim i madh për ta artikuluar, dhe këtu nuk është shkrimtari që shkruan, këtu është babai që lë një testament, apo jo? Si e kanë lexuar, si e ka lexuar Elio, si e ka lexuar Martini? Këtë Dori e ka shkruar, prandaj dhe unë e kam gjetur më vonë. Prandaj e thash edhe përmenda edhe që parë që në këtë letër ai kishte lënë amanet që ta varrosnim në një bar me Çëndrin. Dori fut në operacion janar, pastaj i ku ngusht. Dhe shkoi në Holland, takoi Martinin, shkoi vetëm. Nuk era parë që nga ndër herë të ralla që u thonte vetëm gjatë vitit që ishte i smur, po më tha kam nevojë shkoj të takoj Martinin dhe me Martinin të gjitha këto gjëra i kishte biseduar, sepse Martin ishte më i rritur, Elio ishte më i vogël. Edhe kjo letër është bërë në janarin e vitit, kur përpara se të futej në operacion. Dhe ne e gjetëm pas 3 vjetësh. Domethënë, Elio nuk e ka lexuar këtë letër përpara. Jo. Dhe si thua, nuk u përgatit për atë që do ndodhte. Jo, Elio, Martin ishte në Hollandë, Elio ishte me ne, Elio vinte e merrni me vetën në spital në Greqi, një vit ne ishim. Po absolutisht nuk që deri në humbje, deri në humbje. Si u reagoi, si reagoi Elio kohët e fundit kur e ka lexuar këtë letër? E mori letrën dhe nuk më hapte. E donte vetëm për vetë. Shumë e lexuam dhe pastaj tha letra është timja, nuk dua që ti ta ndash, siç e ke zakon me qitë njerëzit. Dhe shumë vonja kam marrë letrën. Dhe mos ndoshta për të kuptuar pak se si burrohet një djalë që humb baban. Mos ndoshta thënia e letrës ishte një shenjë që ai tani më e ka sublimuar gjithë të ngjarje dhe është gati të vazhdoj jetën e vet për arritjet e veta dhe për ngjarjet e veta. Është vërtet. Dhe jeta nuk më forcoi vetëm mua. Mbasi iku Dori dhe fëmit dhe nuk ishte kollaj edhe për ata. Pavarësisht se kishin ishte njëri prind, nuk i kam të dy prap, jeta ka qenë shumë e vështirë. Çfarë kanë këta dy djem të rritur tani më, të ngjashëm me Dorë Kekon? Vështrimin e kanë me të njëjtin intensitet. Martini është shumë shoqëror, shumë i hapur, si Dori. Elio i ka marrë humorin. Ka shumë humor. Këto janë karakteristikat kryesore, pse po të futemi në gjëra të vogla, kam sigurisht. Ndonjëherë them që s'm ka lënë më marrni shumë malli për Dorin, se të dy bashkë e bëjnë Dorin. Qartë, kështu ndodh gjithmonë. Shkojmë në një tjetër foto. Kjo është kjo një ndër mund të themi që ky moment është një nga momentet që shkojmë drejt fundit, si më thon? Jo. Ja. Po, Dori është i smur. Se po ta shohësh me vëmendje, ajo nuk është vetëm një puthje, një përqafim, është si një shkundje. Është si një tronditje për të të kaluar ai ty gjithë mesazhin që ka, me qëllim që ti ta mbash me vete gjatë kohës që ai nuk do ishte. Mund të jetë kështu? Nuk di të ta them të, sepse Dori gjithkohës u mundua që të më jepte kurajo, gjithkohës më premtoi që e prandaj themloj që jam e mërzitur që ka ikur, jam e zemruar. Se gjithkohës më premtoi që nuk do ikte sepse nuk do mblinte vetëm se e dinte që do ta kisha shumë të vështirë. Vazhdon të jesh e zemruar? Vazhdoi të jem e zemruar. Se më premtoi që s'do ikte. Pse kishte ai dorë, po. Unë e di këtë, po. Është shumë e vështirë. Vazhdon të jetë e vështirë. Pa dorë. Vazhdon. Okej. Okay. Shumë interesante si foto. Ka aty brenda edhe ne kështu ishim. Edhe mërziteshim. Gjithmonë dihen arsyet se shpjegova që vonoj në një shtëpi. Po gjithmonë ishim përqafuar, gjithmonë ishim bashk. Sigurisht që të rrihem me Dorin duhet të shkoje nga mbrapa. Nuk bëhej që ti të rrihesh në shtëpi dhe edhe Dori dinte në shtëpi gjithmonë në orar, si gjithë burrat e, si babi im. Po njerëzit e parashikueshëm nuk janë simpatik. Po përshtatesh. Unë u përshtata bashkë me fëmijët. Kishte raste që fëmijët ishin te gjumi në kafe dhe i merrnim hopa që ktheheshim në shtëpi. Po prap ne ishim bashkë dhe e shijonim, e kemi shijuar shumë.
Tani që Dori nuk është më, sepse kam një përshtypje që kur dëshiron që ta prekësh me dorë, si më thon, në pamundësin që t'jep asgjëja, të vjen të ndimon ky imazh, po? Edhe i kam një dhe një arusht vogël që më ka bler Dori para 20 vjetësh, ato 12 vjetë që ishim bashkë në Hollandë, dhe e mbaj gjithmonë, e kam gjithmonë kështu. Që e shtrëngoj dhe... Po, unë bëra, kure, në basi u ktheva, si kur ishe rinovova shpinë, dhe i hoqa shumë fotografi, shumë se se trishtohem, po kjo është një nga tuqë. Ka zënë një vëndë shumë transishëm. Ka shkruar, Teodor Keko, letra për ty? Ka shkruar. Gjatë gjithë historisëve? Ka shkruar, kam letra shumë bukra. Mund të botohen ato një ditë? Me ato po merrem. Sepse kam letra shumë bukra. Na thuaj ndonjë gjë përpara. Në një gjë të vogël të veçantë përpara. Çfarë ka aty? Të merr me të mirë, si më thon, të tregon sa shumë të do, të tregon gjëra të brëndshme, të jep mesazhe të karakterit teknik jo, për shtëpi, marrëdhënie në shtëpi. Gjëra të brëndshme nuk ka shkruar në letra sepse ne flisnim shumë, Dori fliste në mund të rinim edhe të dy bashkë me orë të tëra ulur në restorant dhe nuk mërzitesh se Dori tregonte dhe po letrat janë disa herë kërkon falje. Disa herë premton që është vënuar ose që ka pirë një gotë më shumë, disa herë premton po disa herë është edhe i mërzitur me mua, sepse mendon që unë nuk e kuptoj deri në fund. Janë letra shumë interesante, po nuk janë thjesht letra që më thotë të dua. Janë letra që kërkon edhe falje. Se dinte të kërkon të falje. Dori ishte shumë pozitiv. Do me thënë, në thelb, në thelb bëhet fjalë për këtë fizionomi. Është ky. Unë mendoj që është tamam ky. Por, edhe vetëm kam përshtypjen që këtë gjëra kishte dhe mërzite edhe me... Nxehej? Dori së të fej kur unë, cefesha gjithmonë. Po kur cefej Dori, cefej. Po shumë rallë. Po shumë rallë, nuk e mbaj mund. Unë jam kam qënë sanguinja në shtëpi. Dori ishte natyrë qetë. Ja, kjo është. Qa të thuash? Qa të thuash? Kjo është kjo foto me bukur që... që kam nga Dori. Po e kisha e njësa se nga një... E të kjo që kishte raste që mërzitej edhe me njerëz, me njerëz të caktuar, ose dhe me mënyrën se si ku shkon të vëndi, ku shkon të politika, ku shkon të... Nuk është se ishte gjithmonë... Brënda vetës kishte, mbante mërzi, brënda vetës. Po dinte ti, si që diti të fshite, deri ditën e fundit faktin që po ikte. Nuk e di që ose të kam thënë që po bënte me Tanin në Top Channel-it. Po pregatisin një emision radiofonik dhe do t'ilte në, dhe do i thoshte njerëzve që do fliste në bashkëpisodonte me njerëzit. Dhe e kështë mënduar këshu që unë jam filani, i smur me kancer, drejt vdekjes, dhe dua të bisedoj me ju. Po nuk arriti që tha. E ishte po thuaj se gati emisioni, po nuk arriti që... Kam një përshtypje që ka për Christopher Hitchens, të njëjtë gjë, guximi i madh, por edhe inteligjencë e madhe, emocionale. Edhe kurajo. E brëndshme, kurajo, pa dyshim, pa dyshim. Shiko, ka lën, mund mendon që ka lën Dori, si gjithë shkrimtarët, interesant, që ti po ta lexosh, mund të nxjerrësh konkluzione të tjera, për shembull, e të tjera, në përgjithësi, domethënë, mendon që ja vlen të lexohet Dori, të lexohen letrat, të lexohen shkrimet, të shihet edhe njëherë nga mënyra se si ka folur me miq, me shok, se si ka patur momentet e veçanta, për shembull, kur ishin tek Whisky 6. Duhet të jenë thënë gjëra shumë të brëndshme aty, elaborime eliptike, shumë të guximshme për jetën, personale, për jetën pas vdekjes. Si më thon, mund të zbulojmë akoma shumë çka tek kjo fizionomi? Ata e libri që këtë në dorë, mund të zbulojmë shumë çka. Librin e tjera, Dori ka bëtoj vetëm pjesën e parë, pjesën e dytë e latë hapur, sepse ashtu si që thotë dhe vetë në parathonje, libri është një kaos që përfundon gjithmonë me e tjera, një kaos që reflekton politikën shqiptare të atyre viteve, dhe e latë hapur që të plotësohej nga i vetë dhe nga miqët e ti. Dhe prandaj unë, pas 25 vjetësh, bashkova pjesën e parë me pjesën e dytë, e cila si ishte botuar, dhe prandaj zgjodha këtë moment, për... është vërtet, ajo është një poem satirike, humoristike, po është vërtet, po ta lexosh, dhe të gjithë personajet janë miqët e Dorit, dhe ai nuk i ka parë nga syri
i ti. E syri se si njerëzit i shikojnë ata. Shumë interesant. Pyetja e fundit, Xhul. Shkon ti në varin e ti? Shkoj shpesh. Kam nevoj. Sa shkosh? Sa herë? Shkoj jo vetëm, por nuk mund them që shkoj një herë muaj se... Po, ka shumë momente që e ndjej nevojshme të shkoj. A mund ta di cila është batuta e parë që thua? Pse ike? Okej, okay, pyetje me vlerë. Pyetje jashtëzakonisht me vlerë. Do ta marr me vete atë buzëqeshje sot kur të largohemi që këtej. Xhuli, ti duhet të dish që kam përshtypjen që ju keni ardhur gjithmonë në kontaktin me miqtë tuaj si një paket interesante. Ose vërtet. Dori me Xhulin, Xhuli me Dorin. Ose vërtet. Dhe unë sot që jam sot me ty, unë kam një ndjesi që jam me të, nuk i ndodh të gjithë çifteve, nuk i ndodh të gjithë njerëzve. Kështu që për gjithçka që ke bërë, meriton gjithë simpatinë time dhe të falenderoj me gjithë zemër që ti. Dhe unë të falenderoj. Dhe megjithëse i kam shumë të vështira intervistat, nganjëherë duke sikur përsëris vetveten, nganjëherë nuk e di. Po ishte kënaqësi që u ritakuam, që bëm intervistën. Ishte kënaqësi. Do të bësh intervistë me ty është speciale. Faleminderit, Xhul. Dashur teleshikues, ne e falenderojmë Xhuli Kekon që na tregoi gjëra shumë interesante. Nuk është qëndrojmë tek marrëdhënia njerëzore se mendoj ajo është akoma e pa elaboruar me kujdes. Jo vetëm në televizion, po dhe në jetën e përditshme, elementet rrëshqasin, nuk marrin vëmendjen e duhur, nuk kemi filluar akoma të piqemi si njerëz. Ne do të takohemi përsëri të martën që vjen, deri atëherë ju paçi një javë të mbarë.